Rëth rrëdhi 6.000 maturandi në nështruan sot provimit të lëndës me zjedje, testimi nisi në orën 10 dhe zjadir e 2 orë gjysmë. Si që është fepruar dhe në provimet par arë se maturandat janë paracitur në gjimnazit për katë që në orën 8. Në fatë kjë vit ka ndryshime sa i përket në përpilimin dhe vlerësimin e provimeve. Një pjesë e tyre do të vlerësohen për e të pare elektronikisht duke shmangur gabimet njërzore që mund të jenë bërë në vitet e kaluara, nërko që janë shtuar dhe penalitetet për ata që do të mundohen të kopjojnë. Pas përfundimit të provimit, maturantët kanë shprehur dhe vështirësitë që hasën në tezë dhe emocionet e provimit të fundit. Përmes udhëzimit të maturës shtetërore, maturantët janë njoftuar ko më parë që do të kenë një provim me zgjedhje më pak, pra jo më dy siç ka ndodhur që nga viti 2006, kur në sistemin e mesë marsimor u aplikua për herë të parë testimi përmes parimit merit preferencë. Pra maturantët e vitit 2019 janë nështruar provimit e gjuhës e huaj, gjuhës shqipe dhe letërsisë në 12 qershor. Matematikës në 17 qershor dhe provimit me zgjedhje ditën e sotme.